Duke nisur nga e hëna, lëvizja do t'jetë e kufizuar vetëm në 6 bashki në gjithë pjesën tjetër të vendit. Qytetarët dhe makinat do të lëvizin lirshëm deri në orën 21 dhe nga njëri qytet në tjetrin, por hyrëdalit e zonave të kuqe do të blindohen. Tetë raste të reja me Covid-19 u zbuluan nga testet e kryera në 24 orët e fundit, ulet edhe numri të shtruarve në 2 spitalet e Covidit në Tiranë. Ministria e Shëndetësisë thotë se shumë shpejt nisin testet e imunitetit edhe në popullat. Karantina ka rritur rastet e dhunës në familje, 10 denoncime janë bërë në polici në 2 muajt e fundit. Kufizimet e pandemisë kanë detyruar që brenda një shtëpie të jetojnë së bashku viktimat e dhunës dhe dhunuesit. Bankat refuzojnë kërkesat e disa bizneseve për të përfituar nga garancia sovrane për dhënien e pagave për shkak të performancës së tyre të dobët. Shoqata e bankave sqaron se si do të funksionojë skema tjetër e garancisë për likuiditetet. Presidenti Meta shprehet kundër vendimit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë për të kërkuar mendim misioneve të huaja për fatin e Ardian Dvoranit në gjykatën e lartë. Kreu i shtetit thotë se Këshilli është përgjegjësi vetëm për këtë çështje. Në Itali dhe në Spanjë vjet në dyshim rifillimi i sezonit futbollit për shkak se disa futbollistë kanë rezultuar pozitiv me Covid-19. Në Zvicër lojtarët ftohen për të vendosur me referendum nëse duan të zbresin në fushë. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan. Është edicioni orës 19:30 do të jemi së bashku për t'ju njohur me zhvillimet kryesore. Duke nisur nga dita e hënë, janë vetëm 6 bashki të cilat do të vijojnë që të mbeten në hartën e zonave të kuqe, ndërsa në gjithë pjesën tjetër të vendit lëvizja do të jetë e lirshme deri në orën 21. Me kufizime do të jenë qytetet si Tirana, Durrësi, Shkodra, Fieri, Kruja dhe Kurbini. Nga e hëna e 11 majit, vetëm 6 bashki do të jenë në hartën e zonave të kuqe, ku për lëvizjen e qytetarëve dhe automjeteve do të duhet autorizim. E gjithë pjesa tjetër e vendit do të jetë e hapur pas një kufizim me një regjim qarkullimi deri në orën 21. Lajmin e jep kryeministri Rama, i cili njofton se zonat e kuqe do të mbeten bashkitë e Tiranës, Durrësit, Shkodrës, Fierit, Krujës dhe Kurbinit, në të cilat ka ende vatra të reja të Covid-19 dhe ku do të vazhdojnë të njëjtat masa. Në pjesën tjetër të vendit do të lejohet dhe lëvizja nga njëri qytet në tjetrin, por kufit e këtyre qyteteve me zonat e kuqe do të jenë të blinduar me postobloqe që do të pengojnë hyrjedaljen e personave dhe mjeteve të pa autorizuara. Në zonat e gjelbra të vetmet masa që duhet të respektohen janë mos grumbullimi i më shumë se 5 personave, aktivitetet kulturore sportive të çdo lloji, transporti publik, si dhe njësitë ekonomike ende të mbyllura. Sa i takon fundjavës, lëvizja do të jetë si javën e shkuar. Ajo do të bëhet me 2 fasha. Deri në orën 9:30 vetëm pensionistët dhe nga ora 10:30 deri në orën 17:30 prindrit me fëmijë deri në 14 vjeç. Qarkullimi i automjeteve do të lejohet vetëm për ata që kanë autorizim për punë. Por me shumë gjas, kjo do të jetë fundjava e fundit që do të ketë kufizime për kategori të ndryshme, pasi kryeministri lajmëron se nëse numri i të infektuarve do të jetë nën kontroll, javën e ardhshme nuk do të ketë kufizime. 18 maj do të shënojë dhe hapjen e kategorive të fundit të bizneseve të mbyllura që nga fillimi i muajit mars. Baret, restorantet dhe qendrat tregtare. Transporti publik urban dhe ai ndër qytetas ende është i bllokuar dhe vendimi për të pritet të bëhet publik javën e ardhshme. Janë 8 persona që kanë rezultuar pozitiv gjatë këtyre 24 orëve të fundit me Covid-19, ata i përkasin zonave të kuqe. Numri i personave të prekur me Covid-19 në vendin tonë ka arritur në 850. 8 raste të reja janë evidentuar gjatë 24 orëve, 3 prej tyre në Tiranë. Përveç kryeqytetit, vatra aktive vijojnë të jenë në Shkodër, Krujë, Fier dhe Kamës. Janë testuar 238 raste të dyshuara, prej të cilave vetëm 8 janë konfirmuar Covid pozitiv. Në Tiranë 3 raste, në Krujë 2 raste, Shkodër, Fier dhe Kamës nga një rast përkatësisht. Nga dita në ditë po shënon rënje edhe numri i personave të hospitalizuar dhe atyre në terapi intensive. 8 pacient kanë lënë spitalin. Momentalisht, në 2 spitalet Covid-1 dhe Covid-2 janë të hospitalizuar 30 pacient. 5 prej tyre janë në terapi intensive. Fatmirësisht, edhe 18 persona të dyshuar me Covid, personel mjekësor dhe pacient në shërbimin e neurokirurgjisë kanë rezultuar negativ.
Në vend ka vetëm 199 persona aktiv me COVID-19. Që nga fillimi i epidemisë deri sot aktualisht janë testuar mbi 10.000 testime raste të dyshuara për COVID-19 dhe prej tyre kanë rezultuar pozitiv 850 raste. 620 raste janë tashmë të shëruar. 199 persona janë aktualisht COVID aktiv. Krahas marrjes së tamponit për personat e dyshuar me COVID prej 3 javësh në laboratorin e mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, po vazhdon procesi i testimeve serologjike për grupet më të riskuara. Deri tani janë testuar 440 individ dhe kemi një përqindje pozitiviteti të përgjithshëm në nivelin e 11.2%. Shumë shpejt testimi serologjik do të shtrihet edhe në popullat. Do të kalojmë në një vlerësim të popullatës përkundrejt përqindjes së pozitivitetit të Covidit në varësi të kësaj popullate është shprekur apo jo nga COVID-19. Edhe pse situata nga Covid paraqitet e qëndrueshme, ekspertët e shëndetit publik rekomandojnë ruajtjen e distancës dhe masa higjieno-sanitare për të parandaluar përhapjen e koronavirus. Ndërsa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë rikthyer shifrat e larta të personave të cilët kanë ndërruar jetë, prej disa ditësh ato janë më të larta se sa 2000. 24 orë i fundit në Shtetet e Bashkuara shënoi një tjetër shifër të lartë për mbi 2500 viktimash, ka tregon se kulmi i pandemisë ende nuk ka kaluar. Për disa ditësh numërohen mbi 2000 të vdekur ditor, duke çuar totalin në mbi 77.000. Shteti federal i New Yorkut vijon të jetë vatra më e nxehtë në të gjithë vendin, ku brenda 24 orëshit janë konfirmuar 941 të vdekur. Vetëm në qytet numërohen mbi 231 viktima. Megjithatë, sipas autoriteteve, jo të gjithë kanë humbur jetën brenda një dite, pasi shifrave i shtohen persona që janë konfirmuar së fundi si të vdekur nga COVID-19. Disa ekspertë thonë se faza kulmore e përhapjes së koronavirusit në Shtetet e Bashkuara ende nuk ka kaluar dhe po zgjat më shumë se në vendet e tjera. Shkak për këtë sipas tyre është refuzimi i presidentit Trump për të ndërmarrë masat e duhura bllokuese për frenimin e përhapjes. Ritmet e pandemisë po bien ndjeshëm nëpër Europë. Britania e Madhe shënoi 626 viktima në 24 orëshin e fundit, një shifër shumë herë më e lartë krahasuar me një ditë më parë, por shumë herë më poshtë rekordit të prillit, kur u tejkaluan 1000 viktima në një ditë. Të ulta vijojnë të jenë vdekjet ditore në Spanjë, ku u shënuan 229 të vdekur, dhe në Itali 243. Për të 6-ën ditë radhazi, Rusia shënoi mbi 10.000 të infektuar, një shifër tepër e lartë. Megjithatë, vdekshmëria në shkallë kombëtare është në rreth 1%. Në të gjithë globin numërohen mbi 3.9 milion të prekur, prej të cilëve 271.000 kanë humbur jetën. Ndërkohë, vendi i parë në botë që ka një plan konkret për heqjen e të gjitha masave shtrënguese që u vendosën si pasojë e pandemisë së COVID-19 rezulton që të jetë Australia. Australia është i pari vend në botë që planifikon heqjen e plotë të masave bllokuese për frenimin e përhapjes së COVID-19. Plani është prezantuar nga kryeministri Scott Morrison dhe pritet të nisë zbatimin nga kjo fundjavë. Parashikohet të zbatohet në 3 faza, ku në të parën spikat lejimi i deri në 5 të ftuarve në shtëpi dhe grumbullimi i 10 njerëzve në ambientet jashtme. Në këtë fazë parashikohet të rihapen restorantet, kafenet, dyqanet dhe shkollat e ciklit të ulët, ndërsa pritet të lejohet udhtimi brenda vendit. Kinemat, palestrat, sallonet e bukurisë e të tjerë pritet të rihapen në fazën e dytë, teksa grumbullimet do të lejohen deri në 20 persona. Në këtë fazë pritet lejohen edhe ceremonitë martësore apo grumbullimet në përkisha. Heqja e të gjitha masave bllokuese pritet të ndodhë vetëm në fazën e tretë, kur grumbullimet do të jenë si në periudhën para përhapjes së COVID-19. There will be risks, there will be challenges. Teksa prezantoi publikisht planin e tij, Morrison tha se jo gjithçka mund të shkojë sipas planit. Rreziku i rikthimit të pandemisë është i lartë, ndaj dhe masat bllokuese mund të rikthehen. E rëndësishme sipas tij është që rregullat të zbatohen në mënyrë strikte nga të gjithë. Australia, me një popullsi prej rreth 25 milion banorësh, ka një numër të ulët të rastesh për rreth 7.000 të prekurish dhe 97 viktimash. 87% të prekurve deri më tani janë shëruar. E izolimit për këto 2 muaj të cilët kanë detyruar viktimat e dhunës, por njëkohësisht dhe dhunuesit që të jetojnë në të njëjtat ambiente. Pikërisht për këto rrethana ka patur edhe një rritje të rastit të personave të cilët janë dhunuar. Kam këtë problem këtë hallë, dhe ajo më mbështeti. Kam dalë nga pa shtëpisë me patanie natën, kisha frikë se ai tash do vi do të vrasësh. Do vi do të vrasësh, ik gjatë ty tash me fjalë nga më të pista. O do të nxjerr ty prostitutë. Kjo është Elona. Karantina e ka detyruar këtë 32 vjeçare të jetojë mbyllur në një shtëpi me bashkëshortin që e kërcënon me vdekje. Ka menduar jo pak herë se nuk do dilte më e gjallë prej aty. Një ditë vendosi të shkojë te shtëpia e prindërve për t'i shpëtuar dhunës që zgjat prej 13 vitesh për shkak të xhelozisë. 13 vite dhunë.
Herë e parë ka qenë këtu te shtëpia e burrit, pa berë që të shkëmbenin bukën me prindrit e mi. Pas 2 muaj më mori në Greqi, u shtroi dhunë, atje më theu dhemët. Të njëjtat histori haja edhe në Shtatzani. Sot e 13 vjet, 14 vjet që ka martesë vetëm me dhunë dhe me kërcënime. Por edhe tek prindërit gjeti stre vetëm për pak ditë, pasi nuk dëshironte të bëhej një barr edhe për ta. Dhunës thotë se nuk i kanë shpëtuar as 3 fëmijët e vegjël. A ka ushtruar dhunë në sy të fëmijëve? Gjatë gjithë kohës, në sy të fëmijëve të janë bërë çdo gjë. Djali i madh më ka përmendur vetë ai me ujë të ftohtë. Edhe atyre ushtronte dhunë. Elona e ka denoncuar disa herë bashkëshortin, por nuk ka gjetur zgjidhje. Sa herë keni denoncuar, keni gjetur forcën ta denonconit në polici? E treta herë kjo. Nuk kishte asnjë shkak që mua të më rrifte. Vetëm tani ndihet më i qetë pasi bashkëshorti me të cilin është në proces divorci është larguar në Greqi. Ajo nuk është e vetmja viktime e dhunës në familje që është e detyruar të jetojë me dhunuesin në një shtëpi në këto ditë të karantinës. Një rast i ngjashëm u denoncua në emisionin Stop, ku një bashkëshorti të dhunshëm gjykata i kërkonte të rrinte në një shtëpi me gruan duke ruajtur një distancë prej 2 metrash. Në policinë e Tiranës gjatë muajve mars dhe prill janë regjistruar 70 denoncime, si dhe janë ekzekutuar 103 urdhra mbrojtje, por përfaqësuesja e linjës kombëtare të Këshillimit për Gra dhe Vajza thotë se shifrat janë më alarmante. Kjo ka qenë një nga periudhat më të tmerrshme në jetën e shumë grave dhe vajzave që janë viktime dhunës në familje. Ne kemi pasur numrin më të madh të telefonatave, janë ngritur patjetër me 50% më shumë se sa në prillin e vitit kaluar. Brenda 24 orëve të marrësh 60 deri në 70 telefonata në ditë. Shumë gra e vajza të tjera vazhdojnë të heshtin ndaj këtij fenomeni. Ekspertët thonë se frika dhe fëmijët janë bërë shkak që shpeshherë gratë të mos e denoncojnë dhunën, por të bashkëjetojnë me të. Dërsa në Itali po vjetre një fenomen tjetër rezulton që t'jenë afro 1 milion qytetarë të cilët i tremben rikthimit të jetës së tyre në normalitet. Quhet sindroma e kasolles, rreziku që pas karantinës të zhvillohen psikopatologji dhe çrregullime të ndryshme si ankthi, pagjumësia apo luatjet humorit dhe temperamentit. Shoqata e psikiatrëve italian ka ngritur alarmin, duke thënë se janë mbi 1 milion njerëz në vendin fqinj që i tremben kthimit në normalitet. Një numër i madh individësh kanë vështirësi të kthehen jetës që kishin para mbylljes, të dalin nga shtëpit apo streha që i mbajti të sigurt nga virusi COVID-19. Specialistët e krahasojnë me gjendjen psikologjike që kaploi amerikanët pas sulmit të kullave binjake. Ndjenja e pasigurisë për jetën dhe të ardhmen, sipas tyre, ka kapluar një pjesë të madhe të popullsisë, por është një reagim normal, i zakonshëm edhe për njerëzit më të ekuilibruar nga pikpamja psiqike, pasojë e situatës së jashtëzakonshme. Por nëse këto shqetësime zgjasin më shumë se 3 javë, gjendja përkeqësohet. Shqetësimi për situatën ekonomike dhe pasiguria e punës, me kalimin e kohës, rrit çrregullimet mendore, të tilla si depresioni dhe paniku. Kryetari i Shoqatës së Bankave ka shpjeguar arsyet e refuzimit të kërkesave të bizneseve për të përfituar nga garancia sovrane për dhënien e pagave, ndërsa ka zbuluar se si do të funksionojë skema tjetër e garancisë për likuiditet. Jo të gjithë bizneset që kanë kërkuar linja kredie për të dhënë pagat e punonjësve të tyre janë pranuar nga bankat. Garancia sovrane për $100 milion ka të vendosura kushte që ndërmarrjet duhet i përmbushin përpara se të miratohet huaja. Në një intervistë për televizionin Klan, kreu i Shoqatës së Bankave Silvio Pedrazi sqaron arsyet e kërkesave të refuzuara, ndërsa thotë se deri më sot janë 400 kërkesa nga biznesi, ku 90 prej tyre janë miratuar, ndërsa disa të tjera ndodhen në proces. L'accordo che è stato firmato. Marrëveshja e firmosur mes bankave dhe qeverisë për garancinë sovrane përcakton që ajo të përdoret vetëm për disa ndërmarrje që kanë një situatë specifike, të cilat janë prekur nga kriza e pandemisë. Nëse një klient nuk performonte mirë në pagesën e kredive edhe para COVID-19-s, është e vështirë të marrë një financim të tillë. Che non si realizzavano le condizioni previste. Silvio Pedrazi sqaron se nuk ka kredi pa risk, e se në këtë rast po flasim për kredi të dhënë nga paratë e taksapaguesve. Tecnico. Nga ana teknike nuk ka risk zero, është shumë i ulët, por jo zero. Garancia sovrane nuk është bankomat as për bankat as për bizneset. Është një angazhim që merr qeveria dhe po flasim për paratë e qytetarëve. Dei cittadini albanesi. Deri tani sistemi bankar ka shtyr 2 miliardë euro kredi për bizneset dhe qytetarët, ku 96% e kërkesave janë pranuar për 21.000 aplikime të bëra. Bankat janë të gatshme për një tjetër shtyrje,
por duhet marrë kohë dhe analizë sipas sektorëve. Il doversi sedere. Duhet të ulemi me të gjithë klientët për të kuptuar gjendjen e tyre. Ne po vuajmë nga shtyrja, por jemi të gatshëm të marrim parasysh një periudhë kohe për të folur me klientët që të gjejmë një zgjidhje strukturore. Për linjën e dytë të përdorimit të garancisë sovrane, bankat thonë se nuk do të jetë aq e shpejtë sa kredia për dhënien e pagave. Bankat do të kenë nevojë për informacion, kohë dhe të dhëna, pasi duhet të vlerësojnë rast pas rasti. Pyetje se si do të jetë aktiviteti financiar i kredisë për këtë vit nga bankat, Pedrazi i përgjigjet kështu. Bota nuk do të jetë më si më parë dhe bankat duhet të shohin hapat që do të marrin me klientët e tyre, por po e vërtetë është se bota nuk është ndalur dhe s'do të ndodh as këtë herë, prandaj duhet të vazhdojmë përpara. Lottiamo e andiamo avanti. Do të flasim tani për nivelin e inflacionit. Sipas të dhënave, në muajin prill ai ka rezultuar që të jetë 1.9% më i lartë se sa një vit më parë. Inflacioni për muajin prill arriti në 1.9%, larg objektivit prej 3% të Bankës së Shqipërisë, por më i lartë se një vit më parë. Muaji që lan pas pritet të kishte një inflacion të lartë, si për shkak të rritjes së çmimeve të ushqimeve dhe disa artikujve farmaceutik, por dhe për shkak të forcimit të monedhës euro, e cila do të përkthejë në çmime më të larta për mallrat që vijnë nga jashtë. Sipas Institutit të Statistikave Shqiptare, rritja e çmimeve ka patur, por më të prekurat janë grupet e ushqimeve, ku vetëm çmimi i frutave u rrit me 19.3% në muajin prill, më shumë se një vit më parë. Zërzavatët me 6.3%, vajrat me 4.6% dhe produktet shtazore me rreth 4%. Rritja është konstatuar dhe në grupin argëtim dhe kulturë me 3.8%, edhe pse shumica e këtyre aktiviteteve kanë qenë të mbyllura. Shqiptarët kanë paguar më shumë në këtë periudhë edhe për qira, pije alkolike dhe pajisje shtëpiake. Sipas Instat, çmimet në grupin e shëndetit janë ulur me 0.7% krahasuar me një vit më parë, ndërsa çmimi në shërbimin e transportit ra me 3.1% për shkak të uljes së çmimit të naftës. Presidenti i Republikës Ilir Meta është kundër vendimit të Këshillit Lartë të Drejtësisë për të kërkuar mendim misioneve të huaja për të vendosur përfatin e mandatit të Ardian Dvoranit si antar i Gjykatës së Lartë. Kreu i Shtetit tha se Këshilli është përgjegjësi i vetëm për këtë çështje. Ilir Meta njeh vetëm Këshillin e Lartë Gjyqësor si autoritetin përgjegjës për të vendosur përfatin e Ardian Dvoranit si antar i Gjykatës Lartë dhe rrjedhimisht si drejtues i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. KLG vendosi 3 ditë më parë të i drejtohet për mendim misionit e Uraliosit dhe Obdatit, nëse duhet të shprehej pro apo kundër kërkesës së Metës për ta shpallur të përfunduar mandatin e Dvoranit për shkak të zgjedhjes së 3 antarëve të rinj të gjykatës. Por presidenti është i prerë, të vendim mund ta marrë vetë Këshilli i Lartë Gjyqësor. Çështja është një përgjegjësi që i mbetet vetëm KLG-s edhe askujt tjetër. Gjatë një tjetër seancë adhurimi gjaku në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, Presidenti i Republikës komentoi dhe hyrje në fuqi të ndryshimeve të kodit penal, ndryshime që Meta thotë se e bëjnë legjislacionin ton të ngjashëm me atë të vendeve nordike, por ai kërkon nga institucionet nxjerrjen e akteve nënligjore. Nuk mjafton vetëm formulimi i këtyre ndryshimeve në kodin penal, i këtyre standardeve, por duhet edhe e gjithë kolona akteve të tjera ku ato do të mbështeten, të jetë në këtë forum. Kreu i Shtetit është ndër të paktët politikanë që jep rregullisht gjak. Dhe nisur nga eksperienca personale, ai mendon se ky është një akt që ka jo vetëm aspektin humanitar, por dobiprurës dhe për vetë dhuruesit. Është edhe një proces që edhe të zbukuron. Dhe qofse vutre, ato vajzat që po dhuronin aty ishin jashtëzakonisht të bukura sepse dhurojnë çdo 3 muaj gjak. Kryeministri Edi Rama ka inspektuar punimet që po kryen për aeroportin e Kukësit. Ai ka premtuar hapjen e tij vitin e ardhshëm. Masat anti-Covid kanë vështirësuar punën edhe në aeroportin e Kukësit. Megjithatë, kontraktuesit që po kryen punimet japin garanci se do të mbahet premtimi dhe ai do të hapet në vitin 2021. Do të arrijmë të zbën deadline-in e vitit që vjen, që të zbresim avionin e parë. Ky është një aeroport i vështirë për të thënë drejtën, për sa i përket uljes e ngritjeve. Zgjidhja do jepet përmes një procedure që ne e quajmë gjatë momentit të uljes, që do të kryhet nga Republika e Kosovës. Jo, ato fonte e poni, ajo është ero kombëtar. Akoma se besojnë. Ka nevojë për eroj. Bolbi ma lën nënën rehat se për eroj s'ka nevojë. Ndërkohë, brenda verës do të rihapet gara për aeroportin e Vlorës.
Veç aeroportit Edi Rama ka inspektuar në Kukës dhe punimet në spitalin e këtij qyteti, një investim prej 3 milion eurosh që do të përfundojë brenda vitit. Tu nuk është investuar që në 1947 ose diçka më vonë pas Një tjetër investim i shumë pritur nga kuksianët, sipas kryebashkiakut Safet Gjici, është dhe stadiumi i qytetit. Rama thotë se të tre këto projekte do të ndikojnë në numrin e punësimit, që sipas tij do e çojë në 12.000, nga të cilët 1.500 vetëm nga aeroporti i ri. Ka kaluar për gjykim një prej fraksioneve të dosjes 339, e cila ka të bëjë me pjesën e trafikut të drogës. Pandehur kanë përfunduar 24 persona, mes të cilëve edhe grupi i avdyllajve të Shijakut. Gjykata e posaçme kaloi për gjykim një nga fraksionet e dosjes së famshme 339. Dosja me 24 të pandehur, mes të cilëve antar të grupit të avdyllave të Shijakut, si dhe të dyshuarit për laboratorin e drogës në Brenok të Hasit. Vendimi është marrë nga gjykatësia Irena Gjoka, e cila një muaj më parë ja ktheu dosjen prokurorisë për hetime të mëtejshme. Të pandehurit e kësaj dosje akuzohen për një sër veprash penale, mes të cilave trafiki narkotikëve, grupi i strukturuar kriminal, pastrim parash dhe armbajtje pa leje. Sipas prokurorisë, ata janë përfshirë në role të caktuara në trafikimin e drogës nga Shqipëria drejt Italisë, si edhe për përgatitjen e heroinës në laboratorin e ndërtuar në fshatin Brenok të Hasit. Laboratori u zbulua në sajt e operacionit Volvo 4 në tetor të 2018, ku sekuestrua një sasi e konsiderueshme heroine. Sipas hetimeve, ka rezultuar se ideatori i ndërtimit të laboratorit dyshohet se është biznesmeni Admir Hoxha, që është ende në kërkim. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Presidenti Hashim Thaçi dhe përfaqësues të LDK-s në Kosovë kanë depozituar pretendimet e tyre në gjykatën kushtetuese për vendimin në lidhje me qeverinë e re pas rrëzimit të Albin Kurtit. Zyra e presidentit të Kosovës i ka dërguar komentet në gjykatën kushtetuese pas kërkesës së lëvizjes vetëvendosje për vlerësimin e kushtetueshmërisë së dekretit të presidentit, me të cilin kandidati i LDK-s i është propozuar kuvendit për kryeministër. Komentet i ka dërguar në kushtetuese dhe grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi ka thënë se pret që kushtetuesja të vendosë në favor të drejtësisë kushtetuese dhe promovimit të demokracisë në vend. Ai po ashtu ka treguar se janë në fazën finale të planit qeverisës. Jemi në përfundimin pakos ekonomike, cila pritet të aprovohet në ditët e para të qeverisë së re. LDK-ja po synon të qeverisë me vendin pas shkarkimit të qeverisë Kurti, por pas dekretimit që presidenti i ka bërë kandidatit e LDK-s pas 5 letrave me radhë që i kishte dërguar fillimisht LVB-s për emrin e mandatarit, kjo e fundit është ankuar në kushtetuese. Shkeljet e presidentit janë të shumëfishta dhe të rënda. Ne besojmë fuqishëm se të gjitha argumentet juridike janë në anën tonë. Gjykata kushtetuese ka pezulluar dekretimin deri më 29 maj, kur edhe pritet të marrë vendimin final, ndërsa kanë pasur afat deri më sot të dorëzohen komentet për këtë çështje. Blerta Dalloshi Berisha, TVKlan Prishtinë. Pas festës ortodoksëve në rrugët e Strugës, Bashkësia Fetare Islame në Maqedoninë e Veriut ka njoftuar hapjen e xhamive në datën 12 maj, por kjo ka sjellë edhe një reagim të qeverisë aty, e cila ka sqaruar se për momentin tubimet janë ndaluara. Ngjarjet e dieshme në Struku gjatë shënimit të një feste fetare ortodokse ishte organizuar një tubim masiv nga besimtarët, kanë shkaktuar reagime të shumta në Maqedoninë e Veriut. Konform kësaj ka reaguar edhe Bashkësia Fetare Islame, duke paralajmëruar hapjen e objekteve fetare. Veprimet e papërgjegjshme të kishës ortodokse maqedonase kanë irrituar Bashkësinë Fetare Islame në vend. Xhamit ishin të mbyllura prej se u shpall gjendja e jashtëzakonshme. Mirë po, pas grupimeve për festën e Pashkëve dhe njëkohësisht ngjarja e dieshme në qytetin e Strugës, ka detyruar Bashkësinë Fetare Islame në vend që nga data 12 maj t'i hap xhamit.
Ministri i Shëndetësisë Zeqo që thotë se ka biseduar me krerët e bashkësive fetare në Maqedoninë e Veriut, duke u shfaqur shqetësimet dhe mungesën e respektit ndaj punonjësve shëndetësor. Pas informatës që u kumtua nga BFI-a, e cila informoi se me 12 maj do të hapen xhamit, duhet të informoj se ende është në fuqi ndalesa për grupim të më shumë se 2 persona. Apeloj deri tek organizatat fetare që të parandalojnë çfarëdo grupimi. Autoritetet shëndetësore të vendit kanë rekomanduar zbutjen e disa kufizimeve të lëvizjes për fundjavë, por janë shprehur kundër hapjes së aeroporteve. Ka 24 orë që ka përfunduar karantina në Serbi, aty menjëherë janë regjistruar incidentet e para. Serbia është përfshirë në incidente politike në 24 orët e para të lirisë pas gjendjes së jashtëzakonshme. Këtu Boshko Obradović i lëvizjes nacionaliste opozitare të Veri ka blokuar ministrin e shëndetësisë para kuvendit. Pak më vonë vjen deri tek përleshja fizike në mes të deputetëve. Policia ka arrestuar 15 persona nga kjo ngjarje që pasoi incidentet që filluan me protestat e një nate më parë. Presidenti Aleksandar Vučić ka thënë se në Serbi nuk do të lejohet fashizmi. Me luftë dhe tenxhere kundër presidentit, shumë serbëve nuk u ka pëlqyer politika. Pandemin Aleksandar Vučić thonë se ka shfrytzuar për të forcuar qeverisjen e tij të fortë. Qytetarët e Serbisë gjatë gjithë gjendjes së jashtëzakonshme kanë dalë nëpër balkonet e tyre për të protestuar kundër presidentit Aleksandar Vučić. Tani ata gjatë rritjeve e quajnë atë hajdut. Këtu durimi përfundoi. Tek porta e hyrjes kryesore të presidencës u nisën edhe disa lider të opozitës. Por sigurimi i presidentit u doli para ndonse nuk dihej nëse Vučić ishte brenda. Hidroseferi, TV Klan Beograd. Me sportin kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Qëndroni më tej me Klan orë 21, sonte do të jeni me zonë e lirë.